Një ngjarje rëndë është shënuar mbrëmjen e kësaj të premte në Vlorë ku 10 turistë të huaj të moshës 14 dhe 15 vjeç përfunduan në urgjencën e Vlorës me simptoma elmimi. Policia ka njoftuar se në spital janë paraqitur 41 turist polak pasi ishin helmuar nga ushqimi. Ata kishin mbritur në Vlorë rreth orës 10 të paratitës ku kishin hipur në anijen në Black Pearl për të rikthyer në qytet rreth orës 18 ku menjëherë kanë paraqitur probleme shëndetësore. Drejtoresha e spitalit të Vlorës Brunilda Mezeni në një prononcim tha se situata është në kontroll dhe të miturit ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Janë paraqitur me çrregullime gastrointestinale, por situata është në kontroll. Këta janë fëmijë. Edhe vapa dhe qëndrimi në diell në Karaburun mund të ketë një arsye dytë që mund ta ketë shkaktuar situatën. Shefi i epidemiologjisë në Spitalin e Vlorës, Agron Bashllari, tha se turistët nuk e kanë konsumuar ushqimin në qytetin bregdetar, por gjatë rrugës. Është një situatë që po ndjekim, nuk mund të kemi asnjë konkluzion apo më shumë. Në qytet nuk është konsumuar, është konsumuar në udhtim. Ndërkohë, mjekja e spitalit të Vlorës, Lorena Arapaj, tha se mes turistëve të elmuar janë edhe disa fëmijë të cilët ndodhen të shtruar në repartin e pediatrisë. Janë diku te 6-7 fëmijë në repartin e pediatrisë. Aktualisht situata është e menaxhuar. Janë në përgjithësi gastroenterit e paraqiten me simptomat bark të vjella, dhimbje stomaku, dhimbje barku. Në spital ka mbritur edhe drejtori i autoritetit kombëtar të ushqimit në Vlorë, Ani Benaj, i cili tha se po kryen analizat e duhura për të zbuluar shkaqet e helmimit të turistëve. Inspektuar dhe duke marrë toksikologu dhe pjesa e stafit të spitalit, çdo gjë kur të marrë atë formën e vet, ne po shkojmë duke ndjekur gjurmëshmërinë në punën tonë. Ndërsa në një reagim zyrtar, autoriteti kombëtar i ushqimit në Vlorë tha se gjetjet paraprake orientojnë tek një lidhje e mundshme mes operatorit që ka shërbyer ushqim dhe kushteve klimatike me temperatura të larta.